ka pas raste kur njëra apo tjetra ka shkel mbi interesat e veta për të ruajtur qofë Shqipëria Kosovën apo Kosova Shqipërinë, mbasi kjo e para më shumë, duke pasur parasysh se Shqipëria është shtet më moti se që jemi ne. Në rrën parë duhet pajtojmë që në Ballkani perëndimor është pa mundur të bisedohet për problemet të pastra ekonomike pa ngjyrë konfrontacion politik dhe definitivisht Ballkani i tërë çfarë është shumë atë për prodhon politik dhe të kaluar së ardhmëri dhe ekonomi. Në këtë drejtim definitivisht të jena një situatë mjaft sfiduese edhe si Kosovë edhe Shqipëri, por duhet të kuptohet që besoj që pajtohemi që arritura më e madhe në shekullin 21 e botës shqiptare është shteti i quajtur Republika e Kosovës, dhe në këtë drejtim besoj duhet të punojmë më tepër ta faktorizojmë dhe ta fuqizojmë. Fatbarësi është që vërtet Shqipëria është shteti i pavarur dhe sovran më tepër se 100 vite, dhe në këtë drejtim definitivisht orientimet e tyre duhet të jenë ato që duhet të udhëhiqen nga politika të cilën e udhëheq Zoti Rama dhe të zgjedhurit nga vota e popullit. Por një takim i tillë si kjo që ka qenë në Tiranë duhet të analizohet në disa dimensione. E vërtetë është që Kosova nuk ka alternativë tjetër përveç dialogut dhe partneritetit me vendet fqinje dhe rrugëtimi përbashkët drejt familjes evropiane. Mirëpo në këtë kontekst besoj që duhet të analizohet Ballkani Perëndimor në aktualitetin e dimensionit kohor. Po në këtë mes Shqipëria Kosova, pasi kjo është mbase pika më e ndjeshme, do të hym dhe tek detajet e tjera. Si është këtë zhvillim? Roma më shpesh po takohet me Vučićin dhe Zaevin se që takohet me Kurtin. Kurtin mbase kishte thënë njerëz që po se do Roma mund të takohemi çdo muaj në atë kohën kur i kishin marrëdhëniet pak më të acaruara. Unë besoj që me fillimin e procesit Berlinit, Zoti Rama ka pas një dhurat nga zonja Merkel që tjetë lider i Balkani Perëndimor, sepse i vetmi vend në Balkani Perëndimor që nuk ka pas lufta, që nuk ka pas agresion, që nuk ka pas masakra, që nga viti 45 e kënde i ka qenë Shqipëria, mi po me një mos seriozitet e humbi primatin e qenurit lider i Balkani Perëndimor, dhe fatkeqësisht këtë primat e mur Vučići dhe Serbia. Rama këtë moment të dhuruar nga Merkel. Definitivisht, do thot, Zoti Rama ka qenë shpresa dhe perspektiva Balkanit Perëndimor, më kujtoj takimi parë në Berlin, kur ka qenë veç iniciativa e themilimit, apo nisja e procesit të Berlinit, lideri një takimi të tillë ka qenë vërtet Zoti Rama, më kujtoj në mbështetja e pa fund dhe pa kompromis që e ka pas nga Bundestagun e veçantisë nga zonja Merkel, mi po si duket... është Open Balkans, ja hubi këtë epitet, pasi Open Balkans është përkthyer edhe si një nismë paralele në kuadër me këtë të Berlinit, do thotë si rrjedhoja dhe ngjecjeve që kanë qenë aty dhe për mbase për të bërë presion për t'i përshpejtuar. Hajde po them prapë deri te pyetja e parë. Është vërtet që për raportet Kosovë-Shqipëri në aspektin ekonomik ne kemi alarmuar edhe më herët që janë në pikën më kritike. Nuk duan të udhëhiqen dy ekonomitë e një shteti, dy ekonomitë, dy shtetet, një popull të ndarë nga emocionet. Duhet jetë ekonomia, duhet jetë strategjia, duhet ketë, do thotë, një vizion dhe ky ka mungu. Nuk avancohet partneriteti mes Kosovës dhe Shqipërisë me do thotë, koreografi folklorike dhe me pompozitet medial një ditor. Ki fjallën për këto takimet e dy qeverive të përbashkëta. Kosteja po vre që definitivisht Shqipëria shumë e afërt në aspekt në ekonomi me çdo këtë tjetër, përveç me Kosovë dhe anasjellësash, nuk mund të amaj vetëm turizmi si një, do thot, fush apo një sektor që e përafron më shumë të Kosovën dhe Shqipërin, duhet më tepër. Dhe po këthemi të procesi i Berlin, besoj që nga lufta e knej, ka pas iniciativat shumëta, qoftë Business Advisory Council, qoftë Pakti Stabilitetit, qoftë CEFTA, qoftë Arsia. Po, do kanec, do kanë bet. Procesi i Berlinit besoj që ka pas komponent më të rëndësishme, se ka pas shumë dimenzionat dhe mbi të gjitha, përveç për kraje që ka pas nga politika evropiane, ka pas të mbështetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ka pas edhe buxhet për të financuar dhe mbështetur projekte. Kujt i shkon më së shumti për shtati Open Balkans? Shikuar nga shifrat, nëse e shohim ato, i bie që ta bëjmë bashkë buxhetin e Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë, është gati sa i Serbisë. Serbia ka 13 miliardë euro buxhet, është lideri në rajon, Kosova 2.7, Shqipëria 5 miliardë, Maqedonia 4.3, kështu që përkthy në numra, shefi ekonomisë në Ballkan del të jetë ekonomia e Serbisë. Për dallim nga të tjerat, që natyrisht Serbia ka dorë në shkatrimin e tyre, dhe të ka bërë genocid gjithandej, dhe natyrisht ka këtë përparësi
po flas në raport sidomos me Kosovën që ka mbase më shumë vëmendje në këtë diskutim.